Ka goxha debat edhe kjo çështje. Nëse i futemi fjalë për fjalë deklarimeve të Zotit Rama, sigurisht përmendëm që në fillim kishte tonë patriotizmi. Përmendi operacionin Fshesa e Zezë, që në farë forme ishte një, më themi, kundërpërgjigje nga i Zotit Mitsotakis, pasi këtë operacion e ka kryer jati aty, ku ka qenë kryeministër, ndaj shqiptarëve fillim viteve 90, kush ishte shqiptar, paketoi në fugon dhe deportoi direkte në territorin shqiptar. Pra ishim, më themi, një komësi non grata në gjithë shtetin grek, konsiderohej, më themi, si personat pa dëshëruar. Pra u tregua mos e i drejt për drejt, ha, por, me homologun e tij. Në vijimin e këtij qëndrimi, unë pak në këndvështrimin tim, zoti Rama tentoi të guxonte që të përmendte çështën çame, por të guxoi, më themi, në mënyrë jo sakt, jo dur. Duke vijuar këtë argument, ai ju referua dhe zhvillimin që ka ndodhur shumë vite më parë, kur tha kohën kur të parët tan u spostuan nga veriu Greqisë drejt Shqipërisë, i dëbuan nga veriu Greqisë. Në farë forme, dihet që flet për komunitetin Çam, pasi janë ata të cilët janë larguar, por to, nëse sot në kufit politik, më themi nga veriu i Greqisë, pak në ato vite, më themi që ato kanë qenë trojet e tyre. Prandaj them që guxoj të përmendë çështën Çame, por asnjëherë në mënyrë të përdrejtë. Ngrihet gjithashtu çështja e ligjit luftës, por ngrihet, më themi, çështja e ligjit luftës fatkeqësisht ngrihet sa herë që ka zgjedhje në Shqipëri një vit para zgjedhjeve. Edhe është si farë magneti për votat e komunitetit Çam, pasi e dim që ligji i luftës është ai i cili pengon, në themi, të drejtën e qytetarëve të Çam, komunitetit Çam që jeton në Shqipëri, të ngrejë pretendimin e, në themi, të shpërblimit të tokave të zënë. Diçka krejt normale, kur flitet për komunitetit Çam sot, nuk flitet më për ndryshim e kufish, ndryshim e kufive bota i ka, themi, zaharuar një herë mirë, por tashmë flitet më shumë, më themi, për drejtat e pronësisë. Dhe sigurisht, në momentin që ti ke ende një ligj lufte me një shtet, të drejta pronësie nuk ekzistojnë. Në momentin që ky ligj luftës zbehet, nuk është më, atëherë mund të themi linë drejtat e tyre për të drejtuar organeve gjykatës europiane drejt njeriu apo të tjerave për të pretenduar, mund të themi, kompensim të drejtë të tokave të zëna. Dhe ndaj e përmendëm që fillim që ai guxoi ta trajtonte çështën çame pas një herë, mund të themi, siç duhet. Dhe pse do duhet ta trajtonte çështën çame në një, më themi, po themi pa droj, në miting të shkuar atin. Nëse realisht dëshiron që ta zgjidhësh këtë çështje, ke plot kanale, më themi, qofshin diplomatike, qofshin zyrtare, je kryeministër i një vendi anëtare të NATO-s, je kryeministër i një vendi i cili, më themi, është ke porta e Bashkimit Evropian, i pret hedhi vetëm hapin e fundit, edhe ata të hapin derën plotësisht. Jemi vend antar i Këshillit të Evropës dhe logjikisht nëse ti dëshiron që të ngreshin çështje të caktuar në mbrojtje të shtetasve tuaj, mund ta bësh në rrugë zyrtare. Pse do duhet të zgjidhësh një miting me qytetar, më themi, banor shqiptar të Athinës apo qyteteve të tjera Greqisë, banor shqiptar të Tiranës apo qyteteve të tjera të Shqipërisë që ju bashkuan, më themi, thirrjes së Zotit Rama, ndërkohë që mund të kishte zgjedhur kanale zyrtare. Ndaj problemi pak më parë, më shumë një tip edhe provokimi politik nga zoti Mitsotakis. Unë këtë dhe pyesja në fakt, Ervin, kush ishte prezendje në Pallatin e Sportit në Athinë atje, sepse ovacionet jashtëzakonshme u duken në momentin e hyrjes kryeministrit dhe në një farë mënyrë duket sikur janë qytetarë të cilët janë të kënaqur me qeverisjen e zotit Rama në Shqipëri dhe ndoshta janë nga ata që ndoshta përgatiten për të rikthyer në Shqipëri. Pra si ta kuptojmë gjithë këtë dashamirësi edhe pritje të ngrohtë të publikut atje? Për ta, më themi, ndarë disi pjesëmarjen, sigurisht që ka pasur qytetarë shqiptarë të cilë ka emigruar dhe të Greqi, është sigur.